Studentët e fakultetit të mjekësisë, të cilët vinë nga universitetet private që u mbyllën një vit më parë, kundërshtojnë tarifat e larta që duhet të paguajnë në universitetin publik. Ata paralajmërojnë protesta masive për këtë situatë të papërballueshme për xhepat e tyre. Që të merrnim së bashku një vendim për ecurinë e këtyre protestave dhe këtyre padrejtësive që të cilat po bëhen me pagesat prej 2.300.000 lekëve studentëve. Paralajmërimi i studentëve u dha pas një takimi që zhvilluan për këtë çështje me kryetarin e opozitës Lulzim Basha, kreu i departamentit të arsimit në PD Luciano Boçi, tha se do të ndërmerren të gjitha hapat ligjore dhe të protestës për të mos lejuar që kjo të ndodhë. Në këtë kuadër do të thirret në seancë dëgjimore në komisionet përkatëse parlamentare ministri i arsimit Lindita Nikolla. Kërkojmë pas takimit që bëm me përfaqësinë është thirrje në dëgjes nga dy komisionet i shëndetësisë dhe i edukimit i ministres së arsimit që t'japi sqarimet e duhura për këtë shkelje ligjore, sigurisht dhe ato sqarime për atë vendim antikushtetues që këta student të transferuar nga universitetet private të konsiderohen si student që vazhdojnë degën e dytë. Dhe kjo është, themi, kontakti ose mënyra e parë e komunikimit, ndërsa mënyrat e tjera të protestës, mbështetjes, do vazhdojnë edhe në rrugë ligjore, por edhe në rrugë protestuese të mbështetur nga opozita. Prej më shumë se një viti, studentët të cilët vijuan studimin në universitetet publike, pas mbylljes e atyre private, kundërshtojnë tarifat e larta që duhet të paguajnë në arsimin publik.